Situata që po kalon vendi është shqetësuese dhe ajo mund të degenerojë në një krizë politike me pasoja, kështu e komenton Pascal Milo, ngërçin politik, duke ftuar palët të ulen sa më parë në tërëzën e dialogut për të gjetur një zgjidhje, pasi sipas kriut PDS, nuk ka rëndësi kush fiton apo humb në tavolinë. Primar në këtë rast janë qytetarët shqiptar. Situata të tilla përgjithsisht degenerojnë nëse nuk merren masa të shpejta në kriza politike me rrjedhoja shumë të dëmshme për stabilitetin politik të vendit. Është shumë urgjente që përfaqësues të mazhorancës, në rastin konkret Partisë Socialiste, duhet të ulen në tavolinë me përfaqësues të Partisë Demokratike në nivele që ata do të gjykojnë të arsyeshme dhe të bëjnë përpjekje jo të shkëmbejnë batuta përmes ekraneve televizive, por të ulen, të bisedojnë seriozisht dhe të arrijnë kompromiset e nevojshme. Në qoftë se të dy palët vazhdojnë të qëndrojnë të fortifikuar fort pas pozicioneve ekstreme që kanë zënë, atëherë do të jetë shumë e vështirë për Shqipërinë që të mund të shikojë ditë të mira pas këtyre ngjarjeve. Mendoj se është e nevojshme të çmilitarizohet gjuha që ata vazhdojnë të përdorin në shkëmbimet mediatike midis tyre dhe të fitoj arsyeja dhe realizmi që përmes lëshimeve reciproke të mund të arrihet në një konsensus aq shumë i dobishëm për Shqipërinë. I prerë në qëndrimin e ti duke mbështetur deklaratat e LSI-s, edhe Milo si një njohës i hershëm i politikës, thotë se zgjedhje pa opozitë nuk mund të ketë. Zgjedhjet pa opozitë në një vend demokratik nuk mund të realizohen. Nuk mund të konkurrojë një alternative vetme për ballë shqiptarëve të cilët tashmë kanë një përvojë pluraliste dhe demokratike në zhvillimin e zgjedhjeve prej 26 vjetësh. Shqipëria nuk mund të kthehet mbrapa dhe nuk mund të zhvillojë zgjedhje politike parlamentare me një alternativë të vetme, ajo tepër kur ajo është në pushtet. Por kërkesa e demokratëve për qeveri teknike e ka komplikuar situatën. Sepse mund të ketë forma dhe mënyra të ndryshme për të garantuar atë që ka kërkon opozita, zgjedhje të lira dhe të ndershme. Pra, nëse opozita vazhdojnë të qëndroj kërkesës vetë në mënyrë këmëngulse për qeveri teknike, kjo e vështirëson zgjidhjen e krizës, kjo vështirëson datën e zgjedhjeve dhe kjo shtyn procesin, gjë që nuk garanton pastaja zhvillime normale të jetës politike dhe krijimin e kushteve të përshtatshme për zhvillimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Lidhur me zgjedhjen e presidentit, Milo nuk shën ndonjë pengesë duke vënë theksin se në gjithë këto vite, presidenti është zgjedhur vetëm nga mazhorancat, me përjashtim të vitit 2002. Në fund, ai shprehet i zgënjur nga mos respektimi i marrëveshjes në 2013-ën prej Partisë Socialiste për koalicionin dhe se për zgjedhjet e ardhshme do të bëhet një analizë e hollësishme përpara pozicionimit.